Well, Monday night we see us, but Thayet, years it week then bonus. Pasi she coin a boysin, si burim ta ardura të qëndrushme, burim të rritjes të ardhë familjare, por dhe kontribut në ekonominë kombëtare. Dhe sfida e parë e kryetarës bashkisë, ajo më premtoi mua këtë, është që të krijojë një shoqatë të fermerëve. Ne duhet të bashkohemi vëllezër, pa u bashkuar e kemi të vështirë pastaj që ne të bashkëpunojmë me ju për t'ju ndihmuar, në radhë parë për t'ju shpërndar, edhe në mënyrë të kontrolluar dhe certifikuar plera kimike dhe fara me shpim plevërdishëm, po ajo që është kryesore, edhe të kontrolluara. Angazhohemi që këtu në Shkrop të krijojmë modelin e parë të një prodhimi të organizuar. Nuk bëhet fjalë për ato kooperativa të dikushme, bëhet fjalë për shoqata, të cilët janë të organizuar dhe krijojnë një zinxhir vlerash që i bën ato konkurruese dhe sigurisht e shisin produktin shumë më me leverdi sesa do ta shisin duke vepruar të ndarë nga njëri tjetri pa koordinuar. Pra është kryetaria e re e bashkisë, e cila do ta administrojë në mënyrë shumë më të efektshme, shumë më racionale kanalet e dyta të treta. Pra kjo mënyrë do të jap rezultate. Unë jam i bindur që kjo mënyrë do të jap rezultate. Dhe së bashku me gjithë këto ndërhyjet e tjera organizative për çështjen e lehtësimit të kostos së prodhimit, qoftë të farave dhe të plerave kimike me kosto më të ulët, kur ju jeni të organizuar dhe kryetaria do të jetë ajo që do të promovojë organizimin tuaj, por edhe natyrisht punët në bujqësi, për mendimin tim do krijojnë atë terren që bujqësia të zhvillohet më shumë, që të tjetë konkuruese, të krijojë të ardhura për familjet tuaj, por edhe për ekonominë kombëtare.